Nata e ndërimit të viteve do të festohet me më pak fishekzjare dhe kapsola. Në dy javët e fundit, policia ka ushtruar kontrole në të gjitha bashkitë, nga ku rezulton se Tirana, Durrësi, Pogradeci dhe Vlora janë ndër më problematikët, sa i përket të tregtimit të palishëm të lëndëve pirotehnike. Nga data 16 deri të dielën janë sekuestruar 14.055 kapsola dhe 511 fishekzjare. Vetëm në një javë janë kontrolluar 4.345 subjekte, ndërsa këtë të dielë janë sekuestruar 445 kapsola në Pogradec dhe Kuçov. Nën hetim janë vënë 4 persona dhe 3 të tjerë janë gjobitur. Policia po ashtu është vënë në ngadishmëri edhe sa i përket kontrollit rrugor, duke nisur nga kjo e hënë dhe në ditët e para të janarit. Të gjitha akset rrugore kryesore të vendit do të monitorohen me radar dhe me efektiv të shtuar. Në qendër të vëmendjes do të jetë edhe kontrolli i drejtuesve sa i përket konsumimit të alkoolit. Masa shtesë do të ketë në sheshet kryesore. Policia nënvizon se për shkak edhe të kthimit të emigrantëve pranë familjeve të tyre ka një rritje të trafikut.